keni tre fëmijë, dy vajza dhe një djalë, ke familje, ti njohim, dim ku jeton dhe me çfarë merresh. Duhet të jepni 4000 euro. Këto ishin mesazhet që i mbërrinin një biznesmeni që ka një dyqan mobiljesh në periferi të Elbasanit. Ai ra dakord me kërcënuesit dhe la takim me ta, por paralelisht njoftoi edhe policinë. Sektori për hetimin e krimeve të rënda në Elbasan koordinoi dorëzimin e stimuluar me pronarin e biznesit. Artenis Kurti lëviste me taksi, ndërsa përparim Balliu, që dyshohet se luante rolin e transportuesit, u paraqit në dyqan për të marrë parat. Ai u arrestua në kushtet e flagrancës 5 ditë më parë, duke ju sekuestruar edhe parat që sapo kishte marrë, teksa mbahej nën vëzhgim nga policia, por Artemis Kurti arriti të largohej dhe të qëndronte në Arrati deri këtë të diel. Por Arratia nuk zgjati shumë dhe policia e Elbasanit njoftoi arrestimin e 23 vjeçarit në kuadër të operacionit të koduar mobileria. Dyshohet se ai ishte dërguesi i mesazheve anonime me përmbajtje kërcënuese, ndërsa mes tij dhe viktimës kishte njohje të mëparshme pasi jetonin jo shumë larg njëri tjetrit dhe sipas policisë Kurti kishte të dhëna rreth familjes dhe aktivitetit të biznesmenit. Burime pranë bluve të Elbasanit thonë se 55 vjeçari Përparim Balliu dhe 23 vjeçari Artenis Kurti nuk rezultojnë me precedent, por ndaj këtij të fundit ekzistojnë dyshime që mund të jetë përfshirë në ngjarje të mëparshme kriminale të pa dokumentuara ende, e teksa po punohet për të zbardhur më tepër detaje rreth të riut. 5 ditë më parë policia përveç parave sekuestroi edhe 2 celular, 2 automjete dhe 1 motomjet në përdorim nga dy shtetasit e implikuar në këtë rast. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë së Elbasanit për veprimet të mëtejshme.